Top uzjeni si me njëherë me parlamentin me ne kryeministrin. Çfarë do të sjellë kjo? Është diçka që e keni kërkuar, do i bjerë qytetarit më lirë, edhe nga ana tjetër me biznesin çfarë do ndodh? Në fakt, menaxhimi i plazheve, apo stacioneve plazheve, është një problem që ka shqetësuar prej dhjetësh strukturat e hoteleve, ose më mirë të gjithë ata që merren me turizëm. Problemi është që gjatë tyre, që nga 2015 deri tani, ne kemi eksperimentuar dhe kemi ndryshuar çdo vit modelin e menaxhimit plazhit. Dhe kjo tregon që ne nuk jemi konsekuent, nuk jemi të qartë për natyrën, për mënyrën se si duhet shfrytëzuar kjo plazh. Kjo nuk është çështja që po themi si vjet e kishim të zënë të gjithë dhe tani t'i heqim që të gjitha. Ne duhet kuptojmë të gjë që Mesdheu është pjesa më e rëndësishme turistike e botës. Dhe ndoshta janë ujrat e vetme që ti mund të lahesh pa frikë, pa pasur problem se mund të vinë kafsh të cilat janë helmuse, apo kafsh të mëdha, apo domthonë peshkaqen etj etj. Pra, dhe këtë pozicion që ka Mesdheu e siguron duke mbajtur gati 50% të gjithë turistëve që lëvizin në botë. Janë 1 milion turistë që vinë dhe pushojnë në Mesdhe. Dhe kjo ka bërë një të mundur kërkesën për të pasur standarde dhe ka vendosur shërbimet me çadra. Problemi është kur ti e tejkalon këtë, për nga një raport 20 me 80 e çon në 30 me 70, por ndërkohë e ze 100% territorin, atëherë ti krijon një problem madhor, ose më mirë duke kthyer çadrën si element biznesi, jo shërbimi, ti e çorienton pothuajse tregun. E ka pasur bashkit, ja u hoqën bashkisë se nuk e menaxhonin dot, dhe tani pa bërë asnjë lloj përmirësimi, qoftë edhe do ja kthejmë prap bashkive, do t'ja rikthesh prap bashkit. Unë mendoj se bashkitë janë të pa pregatitura për këtë standard. E para njëherë që ne kemi kërkuar që të thjeshtohet problemi i çadrave, por ka qenë një ide ke raporti 50 me 50. Dhe nuk është puna për të bërë shpike shqiptarësh, apo pavarësisht nga emocionet që mund të ketë kryeministri në një moment caktuar, dhe nga ankesat, pasi domthonë ato videot që kanë domthonë qarkulluar këtë sezon e kanë bërë virale këtë lloj ku turistët nuk gjenin dot mundësi të lahen deri në këtë fazë uzu po themi breakdeti. Por kush është eksperjenca botërore më e mirë, po themi në Mesdhe 50 me 50. Greqia për vitin 2025 po përdor sistemin e zënjes plazheve 50. Duke ju dhënë dhe brenda këtij 50-çi, duke ju dhënë hapësirë në vijën e parë për të pushuar apo për të vënë në çadër çdo klient tjetër. Heqja dhe dhënja vetëm e hoteleve do ta vërsësoj pak situatën, pasi ne jemi popull kafenesh, ose më mirë Ballkani është popull kafenesh. Ne i zgjidhim ca kushte. Ne i zgjidhim problemet në kafe, edhe kur themi hajde se do të diskutoj problem për shembull, do të bëj biznes, hajde të japi kafe i themi dhe domethënë zënja heqja në mënyrë të kësaj lloj mënyre heqja totale e vijës së plazheve do të krijojë përsëri një problem tjetër. E mira është që në përmjet ekspertve, në përmjet, po themi, eksperiencave, qeveria tani është duke bërë, po themi, strategjin kombëtare, ka një numër, jashtëzakonisht, ekspertës profesionistë që po e këshillojnë, të marrë një eksperiencën më të mirë. Pasi, heqja totale dhe lënja vetëm e hoteleve, në këtë mas, them se do kryej probleme.